Arsyeja e këtij komunikimi ishte për të përcjellë tek qytetarët, tek miqtë, tek dashamirësit e mi, një mesazh qetësie. Natyrisht që dëshiroj që të shpreh keqardhjen time për shqetësimin që u ka ardhur miqve, dashamirësve, por dhe qytetarëve, sepse bëhet fjalë për presidentin e Republikës. Dëshiroj të garantoj të gjithë qytetarët e vendit se presidenti i Republikës është në kryet e detyrës dhe do të përmbush me dinjitet çdo detyrë të tij kushtetuese.